Durrësi së shpejti do të ketë një rrugë të re e cila do të çlirojë ndjeshëm trafiku në qytet. Bëhet fjalë për rrugën e re paralel me rrethimin e portit të Durrësit. Punimet në këtë rrugë vijojnë në ritme të larta dhe janë drejt përfundimit të plot, ku aktualisht janë mbyllur rreth 90% e volumit të përgjithshëm. Deri tani ka përfunduar sistemi i rrjetit të kanalizimeve dhe rrjetit ndriçues, shtrimi me pllaka i pjesës më të madhe të trotuareve, gjelbërimi i gjithë segmentit rrugor, ku përfshihet dhe sistemimi i lulishteve në krah të saj, si dhe hedhja e shtresës së parë të asfaltit. Ky aks i ri rrugor nis nga ura Dalanit deri tek banka tregtare ku bashkohet me rrugën Skënderbej, shumë pranë me shëtitorin Taulantia. Është ky një investim i rëndësishëm publik në infrastrukturën rrugore që ka vlerën e afro 240 milion lekëve akorduar nga buxheti i shtetit. Në projekt parashikohet ndërtimi i një rruge me parametra dhe standarde të larta, duke përfshirë këtu një sinjalistik moderne dhe një korsi të veçantë për biçikletat. Punimet pritet të përfundojnë brenda sezonit veror të këtij viti dhe mbyllja e gjithë këtij investimi do të lehtësojë dukshëm dhe do të jepte fund trafikut të rënduar rrugor në Durrës, veçanërisht përgjatë sezonit turistik ku dhe fluksi i qarkullimit të automjeteve rritet ndjeshëm në këtë periudhë.